Të dashur Nair, kur të shkrien këta dy android, ata do jenë krijesa më e përsosur e krijuar ndonjëherë. Pjesa e plotë e njërit do të plotësojë pjesët e paplota të strukturës mekanike të tjetrit. Pjesët mekanike do të fitojnë një cilësi organike si ajo e një roboti. Por do të bashkohen për të qenë më efikase. Ne jemi një, por ndarë në dy. Por së shpejti do të ndryshojë. I shot do... Më thuaj, çfarë këndërmën të bësh? Ata u shkrinë si pa gjë të keqe. Qendja s'është as pak e mirë. Më në fund ka nisur pjesa përfundimtare e planit ton. E krijuam njeriu më të mirë artificial. Super Androidi 17 është gjithçka që duhet për të kontrolluar këtë planet. Ma lini mua. O fytyra jote. Ai është i pandalshëm. Hapuni më një herë që aty që të gjithë. Ja doli! Kjo është shaka! Sulmigohanit! Nuk i bëri asgjë! Nuk e mbaruar Super 17! Ke një spektator të vëmendshëm gati që të shohë se çfarë e vërtet i Zotit të bësh! Sa më shumë nga ju të mundohen të përballen me këtë android, fakti është se dobësia juaj e përbashkët do të lëkundet gjithnjë përball forcës së vërtet. Po të doni, mund të rrëzoheni të gjithë së bashku. Nuk mund t'i lëmë të na e bëjnë këtë gjë. I kemi mundur më parë, do t'i mundim sërisht. Është për të ardhur keq të shohësh këtë shfaqje të përgatitur.